Pas incidentit me gazetaren angleze të televizionit Britanik Channel 4, Lindsay Hilsum, në kamin e mëgjedinve në manës të dursit, e cila ka iniciuar një reportaj lidon me eksistencen e këti kampi në Shqipëri, të tira media botrori, do të kushtoj në artiku dhe kroniga televizive kësaj i qështije. Televizionit Britanik Channel 4 për i do transmitoj ditët në dhim reportajin për mëgjedinë të në Shqipëri, Report të dhëdhe Shqiptare.com kam suar se mediat mëdha botrore si Al Jazeera, The Guardian, CNBC dhe New York Times kanë interes për të pasiruar këtë qështje. Aaron Merat, gazdari pavarur angles, pritet që ditët në vim të publikoj për The Guardian një artikull të detajuar për qëndrimin e antarve të mek në Shqipëri. Disa ditë më parë së bashku me një përkëtyjës Shqiptar, kanë qëndruar i ashtë kampit në Manzë, duke të nëtuar të marim pronsime të disidentve iranian. Por përvajsusit dhe mujahedinve dhe rojët shqiptarët sigurisë u kanë marë pasaportët dhe kanë fotografuar. Madhja përfajsuas të mëgjedinve arritën të mësonin edhe se në emrin e kujt ishte makina me dhe cilën ata u dhëtonin. Report Shqiptare.com kontaktuan me Aron Merat, i cili konfirmoja të që farë kishtë ndodhur jashtë kampit. Unë shkova të dire e kampi dhe bisedova me përfajsuasit e me. Ata më thanë të largohesha, pa qka se ishim duke qëndruar në rrugë publike. Kjo më duke pak e qëllitëshme. Nuk më kërsenuan dhe nuk më tentuan të nadhunonin. Deklaroj a i. I pjetër, se si mundën më gjahedinët në një kohë fare të shkurëtër të gjenin pronsinë e makinës me cilën udhëtonin gazetari, beson se ata janë të lidhën në gushtë të me Ministrinë e Brendshëmë në Shqipëri. Në një intervjistë ekskluzive për reportove dhe, dhe shqiptare e pikon, zëdhën si i mek, shpjegon përse është një gjallur kë interesi shtuar i medias botrorën dhe i kampit në manë të dursit, si pas ti, e regjimi iranian që konsideron mek si kërsenimin e ti më të madhë, i përdor të gjitha mjetet e disponueshme për të dërguar bashkëpuntor nga mediat të ndryshme në vendodhjen ton për të fabrikuar raporte dhe për të denigruar Mek. Me kryengritjen që vazhdon është shumë e qartë për gjdo vëzhgues se burimit dhe gjithë protestave janë Mek që veprojnë brënda Iranit. Mek është forësa kryesore alternativës nda këti regjimi që të quhet këshillikomtar i rezistensës, Zyrtarët e regjimit i paralajmërojnë vazhdimisht forcat e tyre shtypse për aftësitë organizuese të MEK. Është kjo arsye që vëmendja e medias ndaj MEK në perëndim është rritur në mënyrë eksponenciale dhe ata vazhdojnë të vinë tek ne për të bërë raporte të reja. Nga ana tjetër, regjimi i Iranit që e konsideron MEK si kërcënin të tij më të madh, i përdor të gjitha mjetet e disponueshme për të dërguar bashkpunëtor nga media të ndryshme në vendodhjen tonë për të fabrikuar raporte dhe për të denigruar mek Përveç mediave të interesuara për të krijuar raporte të paanshme, kemi ndeshur në disa prej tyre që kanë pasur qëllime të veçanta, të tillë si persona që pretenduan se ishin nga Britaniku Channel 4 apo nga The Guardian. Kemi vënë re se kontaktet e tyre në Prapasken janë agjent të njohur iranian. Ka pohuar zëdhënësi i mekë. Si pas ti, kode fundit, Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar një raport rreth veprimtarive terroriste të regjimit iranian dhe i ka paralajmëruar vendet evropiane, përfshirë Shqipërinë, që të mbajnë nën vëzhgim ambasadat iraniane, pasi ato janë qendrat e spionazhit dhe terrorizmit.